Albrimi natën diçka kolli më nguc, ose diçka me kon pa qef. Nuk bëhet rahat, qohet në 2, në 3 të natës vjen. Valla i djali zani ma të mirë se te. Ja, jo. Edhe ma i mirë se unë. Jo. Tash. Po, Se dhe po po, vërtet. po Ja, di. ma bre mos më ngushtoni. Jo, Ma bre po. zani thuj gazetarja ja ka ngut. Jo, bre, Jo. po do realitetin do të fol. Ja, i mirë shumë. A i kishe knu Albrimit n'darsëm? Pa tjetër. Për një me. Oh. A ja kishe dediku kështu naj kongë ekstra? Albrimi deshta me lidh pak, nuk ka veç se s'po mbjen mu me lëvdu, kjo, ta vlerëson populli. Po. Na bëdi, ha, thojmë jo punë, po kënoj mirë, kur që të kujt vlerëson. Po veç na kena që na të lëvdu ka pak pret. A, Për shembull unë kënaqna kur më lëvdon Unë deshta babia. me cek di tjetër. Albrimi nuk ka veç këngëtari mirë, po është edhe djali mirë. Po të tham prej zemrës, kështu, se nuk ka prind që nuk e lëvdo fëmijën e vet, unë po e tham prej sinceritetit. Albrimi natën diçka kolli më nguc, ose diçka me kon pa qef. Nuk bëhet rahat, qohet në 2, në 3 të natës vjen jo një çaj, jo një mjalt, jo diçka, jo ka përkrahje më mëqu të mjeku. Hajde me mo tensionin se çaj o mi të gjitha. Dhe më thonë, ky është shumë i kujdesshëm për prind, si për mu, si për mamin e vet, si për vllazën. Dyt janë edhe agenti që ashtu është, por ky është më i veçantë. Do me thonë, e pasit është edhe. Mbi të gjitha është djali mirë se sa këngëtari. Ma djali mirë është se sa djali, sa këngëtar. Çfarë, qysh a kishe thur doreshtar Albrimit, po më intereson. Nëse ja kishe knu një kongë një herë. Po, unë kom bo shumë këngë, po tash. Do të më menu, thuj. Po thu që qaq që mirë nuk din shka me thonë, a? Po, më është mori ti gazetare, po. E, o Albrim, o djaliri, lëm prind që të kanë ty. E u rriq me nafak, e të njoft ty në bota mbarë. A përshë që aty e liu kjo. Shumë faleminderit. Zemra të knuft, e knofsh sa ma gati. Inshallah mërzet edhe unë kur martona bile më bjem më knu edhe ti. Sa ma të knoj me A vjen më kështu ndarsëm? Keme të Me knu, kënaqësi, valla. keme të knu kështu me të bo me vaj mirë. Po, kaj më qik në hajat shtëpie, se ty të ka lan loja që kënije, se qështu, a di që si ka. Pse për e di qysh duhet gjithë qysh në kana gjesh me qëtime kajt? Po, adetet janë shqiptare së një humbim këto Po kanë pra po qenë, di qysh edhe ti mbeten. po kënaqesh, po martohesh, po gjona po Na kajt. njerë kem me të shti me këcyje, me këndëmor, krejt tani në fund Tani ka funi dikon me me emër me tregu, me kajt. tregu si u kry me ty. E pat puna jote. Hece.